shohim pak cili është filmi preferuar i Violës. Unë jam shumë kurioz me thënë drejtën që ta po jo vetëm filmi, ti paske edhe libra Viola. Okej. Bukur. Po e nisim me librat This or That për të zbuluar se cili është libri i preferuar i Violës. Tatuisti i Auschwitzit apo Lolita e Nabokovit? Edhe pse unë i dua shumë gjitha historitë që flasin për Holokaustin, edhe për kampet e përqendrimit, sepse na tregojnë që përmes të shkuarës mund të njohim të tashmen. Po zgjedh Lolita në atë rast. Okej. Lolita Viola apo Frankenstein? Frankenstein është shumë interesant. Okej. Por po zgjedh Lolitën, sërish. Bukur. Lolita apo trilogjia Millennium? Më vjen keq Lolita, po këtu do zgjedh trilogjinë Millennium. Okej. Edhe e dia patjetër. Trilogjia Millennium apo Për kë bien këmbanat e Ernest Hemingway? E vlerësoj shumë edhe dua shumë Për kë bien këmbanat, se është ndoshta rrëfimi më i mirë që Hemingway ka bërë. Po zgjedh trilogjinë. Okej, vazhdojmë trilogjia Millennium apo Arku i Triumfit e ri Maria Remarque? Më vjen keq të duhet ta lë trilogjinë edhe të zgjedh Arkun e Triumfit. Arku i Triumfit apo Dashuri në kohërat e kolerës? Arku i Triumfit. Okej, Arku i Triumfit apo Gjuetari i balonave i Khaled Hoseinit? Okej, kjo është e vështirë. Realisht, se janë të dy Gjuetari i balonave. Okej, Gjuetari i balonave apo 1000 djeve zullues, është el klasik, kjo është La Madonnina e Khaled Hoseinit. Nga njëjti autor, zgjidhja bëhet e vështirë, po për ndjesin që të lë, po zgjedh Gjuetari i balonave. Okej, dhe finalja, Gjuetari i balonave i Khaled Hoseinit apo Tre shokë Erik Maria Remarkut, cila është? Tre shokë. Tre shokët janë libri i preferuar i Violës. Di çfarë është interesante me Tre shokë gon? Më thuaj. Ne dy jemi. Po, ne jemi dy shok, po kemi edhe shumë shokë të tjerë. Kemi edhe fantazmën që i falenderojmë për gjithë punën e mirë që kanë bërë për gjatë këtij sezoni. I falenderojmë çunat që i kemi shumë shokë dhe i duam shumë edhe na ndihmojnë. Ti se si ka rënë në duart e mia libri Tre shokë i Remarkut? Më thuaj. Ka qenë një nga këto ndarje të çmimeve të përvitshme për nxënësit më të mirë. Okej. Unë nuk isha e përzgjedhur, sepse ishte një për gjithë shkollën. Ishte një shoqja ime e klasës. Unë thjesht isha gjendur aty në atë ceremoni dhe një vajzë nuk ishte ardhur. Ishte një kuti dhurate për të shpërndar. Dikush nga zyshat e rregulloi që atë kuti dhurate më jepnin mua. Dhe aty brenda unë gjeta Tre shokë të Remarkut. Sa e bukur. Fillimisht e kam paragjykuar shumë si libër, të betohem. E kam paragjykuar, mendoja, ç'është kjo histori automobilesh, ç'më duhet mua. Pastaj kur i me motor u largua për një periudhë gjatë në Itali. Nuk kisha çfarë të bëja. Edhe u futa leximit të Tre shokë. Të betohem, kam qarë. Nuk e kam marrë vetëm për një javë. Viola, kjo është jashtëzakonshëm. Kjo që sapo më tregove është një histori shumë e bukur, ta them megjithmend. Prandaj nuk duhet i paragjykojmë librat në faqet e parë të tyre.